Shikoj si ndruar mirë, mëson sonë të flasim për një ndër projektet më të mëdha që është proklamuar dhe është folur aq shumë që prej përfundimit të luftës së kthejes, sidomos prej vitit 2004 kur qeveria atëhershme ka nisur përgatitjet dhe ka folur që të kemi termocentralin e ri, fillimisht 2000 megawatt, pastaj 1000 megawatt dhe së fundi 500 megawatt. Nuk zyrtarisht nuk është thënë asnjë fjalë se Banka Botërore është tërhequr nga ky projekt, por tani më veç dihet, domethënë që Banka Botërore është tërhequr dhe ky projekt, realizimi i këtij projekti është në rrezik të përgjithshëm. Qeveria nuk dëshiron të flasë për këtë çështje, edhe pse si televizion jemi interesuar gjatë gjithë javës që të marrin përgjigje. Sonte kanë qenë të ftuar edhe përfaqësuesit e qeverisë, pikërisht Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, por kanë refuzuar që të marrin pjesë për arsyetimet e tyre, cilat vetëm ata i dinë. Ndërkohë pak ka pasur të spaku publikisht flasim për këtë çështje, sepse normalisht interesat janë shumë të mëdha për ndërtimin e këtij termocentrali. Në studio me mua është Hakia Abazi nga Instituti i Demokracive në Zhvillim me Selin Washington. Mirëmbrëmje Selin Abazi. Mirëmbrëmje së gjithë. Edhe para se të nënshkruhet kjo kontrata me cilën tashmë ka ministria, ju keni qenë kritik. Dhe keni qenë vërveç kritik edhe skeptik se do të bëhet kjo. Tani më nga burime edhe zyrtarë dhe jo zyrtarë, Banka Botërore është tërhequr nga ky ky projekt dhe kjo do të thotë mbyllje e këtij projekti, apo çfarë? Janë disa forma për me analizu çështjen e ndërtimit të termocentralit të linitit Kosova e Re, që dikur është quajtur Kosova C, në vazhdimësi të Kosovës A, Kosovës B, që janë dy termocentrale, po ashtu që gjenerojnë energji elektrike nga liniti. Tani, nuk ma marr mendja që duhet mja sharu dikuj faktin që do me thonë me gjeneru energji elektrike, duhet me arme jetu diku 3 mujt e dimrit në Prishtinë, edhe me kuptu se që do me thonë me pas një sektor energetik, i cili është i bazum në fosile, e në rastin tonë në linjet i cili nëzirët prej minjerave të linitit, qymyrit në Obilic. Duke e analizu termocentralin e ri, duket sikur dikush ka dalë kundër ndërtimit edhe kundër zhvillimit. Do të thonë percepsioni fillestar ka qenë ashtu. Vetë ideja e foljes në ndërtim, do të thonë që dikush nëse e refuzon me ndërtu diçka, i e kundër. Mirë po, këtu çështja e sektorit energjetik në Kosovën e pas luftës është çështja thelpsore e organizimit të shoqënisë, zhvillimit ekonomik, shëndetit publik, të ardhmës të Kosovës, e kam fjallën për të ardhmën politike edhe rrugëtimin në Unionin Evropian. Unë, jo që kam qenë kritik, unë hapta se them që jëmë kundërshtari kryesor i angazhimit të organizatave, ekspertve vendor edhe ndërkombëtar për mos lejimin e ndërtimit të Kosovës së Re. Dhe këto janë arsyet kryesore. Një është që të gjitha parashikimet, llogaritë financiare tregojnë që qymyri nuk i takon tregut energjetik në botë. Është largu gjithku në botë, nuk ka investitor, nuk ka rentabilitet po gjenerimi energjisë elektrike. Një, e dyta, aspirata e Kosovës për me hynë Unionin Evropian kërkon edhe përmbushje të kritereve dhe targeteve të diversifikimit të furnizimit me energji elektrike. Okay. Do të thotë 25% deri në 2020 është obligativ me qenë prej burimeve energjetike të rinovushme. Oh. Na i kemë veç 1% sët. Edhe ato jo funksionale të plot. 1% do të thotë në përmbushje. Po çështja më kritike është që kosovarët jetojnë 5 vjet më pak se gjithë vendet e rajonit banorët për shkak të jetëgjatësisë shkurt për shkak të kushteve mjedisore me cilat ballafaqohen. E para është që shihet, është tymi, pluhuri i minjerave, edhe pas djegjes qymyrit vazhdon me jetu në frym edhe në bartjet pluhurit që ka grimca helmuse, e natyrisht që pjesa kryesore e popullatës është e koncentruar rreth Prishtinës edhe vijës fush Kosovë-Obilic. Do të thotë, kosteja e jetës që na vdesim 5 vjet para se me vdek një moshatari joni në Malzi, në Serbi, në Macedoni, në Shqipëri, është kosto jashtëzakonisht e madhe. Një, e dyta, ne harxojmë sipas WHO-s dikur rreth 150 milion euro për smundjet respiratore në spitalet e Macedonisë dhe spitale tjera. Do të thotë,
aspekti i parë i shëndetit publik është i kapshëm, është i matshëm, dëmi është jashtëzakonshëm. Po, ato që nuk shihen, është tjetra që marrim ujin e pijes, edhe të ujitjes të farmerve, për ftohjen e turbinave, dhe në vend se ne prodhojmë produkte bujqësore, ne ato importojmë prej vendeve tjera, përderisa gjithë ujin ju japim turbinave për ftohje të energjisë, dhe çaj uj i njëjti, i kontaminum, hudhën tokë, me cilat kontaminohet edhe toka e Kosovës. Ku kanë qenë, më thonë, për i përmeni shumë fakte të pamëhushme në këtë pikë të ekzistencës edhe vetë njerëzve që jetojnë, edhe vetë ekonomistë tonë. A nuk kanë analizuar një nga një këto çështje prej qeverive, jo vetëm kësaj, po gjithave cilat kanë dashme ndërtu termocentralin nga thëngjili, dhe qëfar me bë Kosova me tënat të thëngjil, i cili, nëse nuk ndërtuot termocentrali i ri nga thëngjil, dhe me thonë, është vdekur. Betën tokë. Dhe nuk e shumë i hajrin, asasë i piket me cilën, na kemi mindu se kemi një pasoni shumë të madhe, thëngjili. E para është që nuk e kanë bo asë njëherë, as edhe vetë banka botërore që ka qenë e përkushtume, deri në fund analizën e ndikimit social mjedisor edhe qëndetit publik. Nuk është përfundu asnjëherë. Që ka qenë vendim politik, jenë shpenzu me miliona euro, pra. Nga 2004, me miliona euro jenë njësë, kanë me në gjysë. Me një Kosovë të vogël, nuk ka mujtë me dalë me në dokument që të regon. Aspektin financiar, profitin, ndikimin mjedisor, ndikimin social, ndikimin e shëndetit publik. Nuk është kryse me dalë me qasi studimi, a priori të regohet që nuk ka asë një logik ekonomike financiare, po edhe të mirëqenjes së qytetarve me bon ndërtimin e një termocentrali me qymer linjet me kalorit ma të dobë të atë mundshme. Dhe kjo a priori na kemi kërku në vazhdimësi. Unë kam qenë që 7 vjetë në çdo takim të pranverës edhe të vjeshtës, që ashtu quhen, në Bankën Botërore në Washington, ku i kemi qelë gjitha hapur i kemi diskutu çështje. Nuk është bo, tash, që me bo me qymyrin? Qymyri është nën tokë, nën si përfaqe tokës, apo? Pa. Ajo tokë është tokë pjellore, ku mbjellën fshatartë edhe Kosova është ushqy prej tokës. Kosova nuk i ka, me qindra miliona kilometra katror që na i kemë luksin me qelë, se cilën si përfaqe edhe me lonë grupë zezë. Veç pëse është një linjet aty, nuk do me thonë që na dhëtë me shkatru tokën. Njështë ka njëtu dhe dirisat aty? Por, edhe ona tjetër, nuk jemi konë absolutisht tjo logikshëm në formën e se si duhet me të ecë për para, se zhvillimi ekonomik, zhvillimi gjithëmbarshëm në Kosovë, ka nevoj për furnizim të energjisë. Tani duhet me analizu pse për ndërtohet një termocentral kur ne i kemi dy. Po themi Kosova A duhet mbyllët për shkak se është një prej docve matë majnë në Evropë. Po ne i kemi një Kosovën B. Që është ma shumë docë se sa Kosova A? Jo, në fakt, nësi ju sheh raportet e Kekut, edhe qeverive të kalume, gjatë gjithë kohës kanë shpenzu me qindra miliona euro në ngritjen e standardeve të filterave. Po. Por nuk është bo për shkak se ko korupcion të jashtëzakonshëm. Na e dim kush e kontrollon Kekun. Po. Na e dim kush është sot udhëheqës drejtor i Kekut. Kush e rrit e presidentit Thaçi. Do të thotë është vënë sistemi energjetik në dorë të politikës, jo në dorë të ekspertëve. Dhe për ata vazhdojmë me pas probleme. Po hajde të kthehemi te furnizimi. Ne gjatë 8 muajve të vitit kemi energji të teprume që e gjenerojmë e nuk dim çka më bë. Na po dojmë ndërtu edhe një termocentral për me gjeneru halo energji elektrike për shkak se gjatë dimrit e kemi një farë piku. E kemi pjesën kritike. Po kur ndërtohet termocentrali i ri, njona heket pjesë e funksionit. Aja do duhet të mbyllë. Edhe pa anë, veç me bën, na kemi energji elektrike gjatë verës që tepër kemi. Tash, çka kemi kërkuna? Se quhet base load power generation. Mos me ndërtu edhe një base load, se ti nuk mundesh mi pos dy termocentralet qymyrit, cilë tën kohën gjenerojnë, a ti nuk i nevoj në anën tjetër tregut, edhe dush me fut në rrymën prapë në tokë, se sunë e nalë për shdo ditë termocentralin. Na kemi kërku me kryu sistem komplementar me Shqipërinë, për shkak se Shqipëria, jo veç pse dikush mundet me konsideru që Shqiptara, ne Shqiptar, kënej, po dojnë me bo Shqipninë e madhe. Nuk është aty puna. Ka të bëj... Që... Po dojnë ata? Shqipëria, jo, në... Problem me ngritin aty në lartë përqyzve me Shqipërinë, zila endë 400 kW, cila nuk është kry. Nuk është aty problemi. Që të regoj se në të mundu me realizu... Spohë kështu po folet? Jo, absolutisht problemi është me Serbinë.
19 vjet po bëhen që janë diskutuar çështjet edhe asnjëherë nuk është mrrë mu bin Serbia me leju funksionalizimin e transmisionit ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Për shkak se nish Jugosllavi i gjithë kontrolli i furnizimit edhe i shitblerjes të energjisë elektrike është bën nëpërmjet pikave të kontrollit në Serbi. Dhe çto është problemi? Tash ti dështimi politik për mos më mujt me bin Serbin, që neve na nevojitet një transmision me Shqipërinë, ka sjell hajde të ndërtojmë edhe një termocentral 3. Tash problemi është që përveç që jetuën po do më ndërtuani termocentral 3, i ki 40% të humbjeve të energjisë. A dinë çka i vjen kjo në aspektin mjekësor? Kur një njeri jot i ka humb krahu, edhe në vend se më ia izoluo na krahun, jam ndërtojmë edhe një zamër, me çit alo më shumë gjatë prej trupit. Kjo është me vdek Kosovën financiarisht. Do të thotë e para për neve u kon eficienca. Me kriju program nacional me izolu shtëpit e njerëzve, më ndihmu, më ndru dyre dritare, me bo ligjin e ndërtimit, që më juro aty në faktura energjisë elektrike, se gjatë dimrit e përdorin energjinë. E dyta, mu lidh me transmision me Shqipërinë. Ata e kanë pikun verës, kur kanë turista, na e kemi pikun dimrit, kur kemi nevoj për energji për ngroje. Hopi tret është kriimi i kogenerimeve edhe sistemeve të ngrojes të qendrave urbane. Na e pom, me një kogenerim për Prishtinën, kërkesa për energji elektrike në Prishtinë karo dikut bi 30%. Po. Do të thotë ka forma afatgjate të qëndrueshme për asnjë mënyrë ndërtimi termocentrali me thëngjell. Në asnjë mënyrë ndërtimi i absolutisht jo. Mbajtja ndërtimi i standardeve maksimale me Kosovën B, menaxhimi i drejtë i Kosovës B, mbyllja e Kosovës A edhe hapat për cilat fola më përpara. Po, këta të qeverisë kanë thënë se kundërshtarët kanë interesa financiare, ata që janë kundër termocentralit kanë interesa financiare të veta dhe nuk ju intereson shumë për popullatën se çu furnizohet me energji elektrike. Që unë po them edhe një herë publikisht se unë kam edhe vazhdoj me të qenë në udhëheqje të grupit kundërshtar. Jo kundërshtues, po zhvillimit qëndrueshëm energjetik në Kosovë. Me çato hapa që po themi, na nëse po themi, mos e ndërto termocentralin edhe rrin tërë. Na po themi mos e ndërto termocentralin se është i dëmshëm, çe ku janë hapat që duhet mi bë. Na jemi kon pjesa kryesore e lobimit për mund ndërtu transmisioni me Shqipërinë. Në kohën kur Fadeli Smajli s'ka desh me një për atë punë, kur ka qenë ministër i zhvillimit ekonomik. Kur gjithë ministrat s'ka ndosh me bo kur gjo për shkak se ju ka konvenu me ble energji elektrike pe sërbis për 200 euro megavoti në kohën kur Shqip në vjen 65 euro. Bili, këtu ka pasë deklarata në parlament që kur vetëvendosja kundërshton te këtë çështje, dhe ishin mafia e blerjes së energjisë elektrike, po e kundërshton ndërtimin e termocentralit. Më kanë shku akuzat lart e malart. Absolutisht, po unë dëgjoj që po të them publikisht, jo sot, edhe 100 vjet. Nëse dikush mundet me gjetë një cent të investum në çfarëdo sistemi energjetik ose teknologji e tretë që kanë ardhur këtu, ose lidhje me çfarëdo kompanie që ka interesa të tjera në Kosovë, le dalin le ta thojmë publikisht, çështu çu shpëthamon. Edhe çu shpëthamon këtu. Ju po thoni se nuk ka interes financiar, ka interes të qytetarëve, çu mos më bëj ajo. Është, po them, e shumë e çort që ne nuk guxojmë bë pengesa vetës që mas 4-5 vjetë çaj termocentral ku më kon, termocentral i probleme politike me Unionin Evropian, ku më kon për 50 vjet gjeneruesi tymit edhe i qymyrit, pluhrit për shëndetin publik, edhe ko me parandalu këtë operatorin e vogël me hi me gjenerim të vogël. Pa nuk duhet nërtoj aji me standardet të bashkimit evropian? Nuk ka bre standardet Unionit Evropian për qymyr, nuk ka qymyr të postër. Jo, s'ka. Nuk ka qymyr të postër. Tash na për një qymyr që jo të na ngulfot e kemi, pse me ndërtoj edhe një tjetër, kur nuk ka as pak logikë ekonomike financiare. Unë për të regoj që aja është base load generation. Do me thonë, gjatë gjithë kohës gjeneron. Të dytë gjatë gjithë kohës gjeneron. Neve në nevojitët sistem komplementar që aktivizohet në kohën kur ka nevoj për furnizim. Ajo tash, për shambull, në 2018 aplikohen edhe format e baterive, që janë 90 vjetë jetë gjatësi, që ta jep 400 megawatt-in edhe kyç sëherë që ki nevoj për energi. Ministri, këtu e kam pasur një intervistë të është një teknologji e cila ende nuk është fund në sistem, dhe është shumë e shtrajt për më. Absolutisht, është 6 herë më e lirë kostoja e 400 megawatt-it në bateri, se sa me ndërtu një termocentral i cili ka konsekuencat edhe pasojat 50 vjeqare në shkatrim të tokës, zhvendosje qytetarve, në po arrojmë që... Ta është të themet, më të hitë të pjesë e zhvendosjes. Kostoja që në forumin energjis në Macedoni, para dy jave, ku ishte edhe Këshilltarja e kryeministrit, Zonja Dobruna, ishte eksperti Siemensit që kishin ndërtu
kapacitetin e baterive 400 MW me kosto 5 herë më të ulët se sot që kjo kostoja që është në nënshkru kontrata me Kontur Globalin edhe ja tha publikisht. Tashti nëse në Amerikë kanë gjetë forma për me bo një qasi lloj intervenimin në kohën e pikut, ku ka shumë a shumë financa, atëherë na fukarot për duhet me bo një projekt i cili ka më na shfut thellë ma thellë në obligime, edhe financiare, edhe probleme shëndetësore, sigurisht. Do të thonë, ka mundësi, derisa jemi këtu, do të thonë, ka mundësi që të shkojmë me kësi bateri, shembull, po e marrë, ose energji të ri për të rishme, edhe ka investitor të interesum, sepse normalisht në sistem asë mujme imaginu me ndërtu vetë. Atë se nuk kemi, nuk ka pare. Jo, apo, nëse vish pare të autostradës, autostradave i kthejmë tani një energji dhe investojmë vetë në energji, po nuk është nëj spedi që do të ketë shtetin interes të madhë për të investua vetë në energji. Jo, e para është... Qush me mbyllë këtë farë gapin mes kërkesës dhe... Edhe paraqitjen e kryeministrit të para parlamentit, kur tha nuk po doj me bo vetë, tha se edhe Slovenët kanë tentu me bo vetë, po nuk po muj me bo atë po. Bo shumë srejde. Po, ideja është që nuk është që sun për bojnë Slovenët, se e kanë bo para 50 vjetë. Do të thotë, logikisht, edhe këtu. E kanë bo, nëse i nkon njerëz ma pak të meqëm para 50 vjetë, e kanë bo atë punë atëherë e na qka bojmë. Ideja është që ju kemi hyrë rrugëve të rrezikshme pa kalkulime. Hajde që po pajtohemi për një moment për punën e argumentimit se për ndërtojmë të me centralin e ri. Qitre analizën, qka është ky projekt? Përfitimi. Po e, qka është projekti? Qfar teknologji është? So punëtor kemi shtinë punë? So është kostoja megavatit? So është rata e këthimit? So komi kushtu qytetarin në fund? Se këto janë kalkulime, nuk është kjo është kemës e kozmosit. Këto janë kalkulime, që ti përpara. Kërejt jenë faktor të humbjes edhe kundrejt interesit publik. 96 euro këmë të kushtu megavati në Kosovë pas ndërtimit të termocentralit të ri. Në berëzën botërore është 25-60 varsisht prej kërkesës. Nuk shkon më lartë. Tash nëse na importojmë... Një poblë me i varfër në Evropë me pagu atë shtrajtë. E tash ti... Se? Kur e bënd këtë pytje, thëtë... Jo, qeveria po përnëm për neja, po përnëm kundër neve. Jo, qeveria, absolutisht, kjo qeveria dhe shumë qeveri i paraksoj nuk kanë me paspunu për neve në asët se kishim diskutu që është jenë energjisë, i kishim posë shpijat e izolume, nuk kishim leju me ndërtu, ndërtesa me blokat cilat jenë jo izolator gjithë Kosovën që jenë shpenzus të edhe matë majnë të ardhmen. A përshirë një qëfar ndërtimi o të ubo? Nuk ko kod ndërtimit, leqë ndërtimit në Kosovë nuk ko. Që është gjoja me thjeshtë edhe prioritare, të ski siguri qysh ndërtojnë këtë ndërtesa, qëfar loje të izolatorëve përdorën. Do të thotë, nuk ka këtu interes, këtu ka korrupsion fund e kry. Ky projekt, ju po thoni që është bërë për korrupsion? Absolutisht, edhe për kur gjë tjetër. Kush ka? Për fitime. Ata që e kanë ditë që duhet për bëhet termocentrali edhe kanë shku kanë blejt toka atje, e tashti duhet mi ashi tokën qeveris, që ashtu që kanë blejt tokat kërë është bëhë plani për autostradën, e kanë kompenzu vetën. Që ata cilët menojnë që në përmjet bugjetit Kosovës kanë mi kompenzu banorët e Hadës edhe Qipitullës e tjerve, e në qatë proces kanë me përfitu pare që kanë përfitu në Hadën e parë. I kanë lonë shkretit me një koder atje, me kanë i gjusë shpije, ju kanë marë tokën, ju kanë marë varezat, shkollën, qerdhen, e i kanë qitë mes djelit, edhe në aty kanë përfitu, kanë marru banesa në për Prishtinë dhe vene tjera politikanë. Do të thot, ideja është e fundamentalisht e korruptume, që ky proces i ndërtimit krijon hapsir për me zhvot bugjetin e Kosovës në procesin e përmbushjes kriterëve për kontraktorin. Kërështi, e ledzojë kontratën, cilën na e kena analizu me grupë të ekspertve ligjor edhe energetik në Washington. Ti aty ki obligim një asiguru kontraktorit ujin e kualitetit më të lartë për termocentralin. Ki obligim një ofru qymyrin e terun e të grimcum për me ja mundësu procesin teknologjik të djegjes e qymyrit. Më falë, tregun, një able rrymen. Ajo është e kryme, 100% sa do që i prodhen, edhe kur nuk prodhen, me që nuk kena me po që asë nevoj, na du të mja pagu kapacitetin të cilin aje gjeneron. Kjo është që me ndurimëre, unë e kam analizën, e ju këmë dhonë edhe këtyne, për ata nuk u dhënë me dollë, luka me folë, asë njëni prej këtyne qeverisë, se nuk kanë argumentim asë interesit politik, asë financiar, asë ekonomik, asë qytetarit Kosovës, se qysh, i vetëmi sen me cilin po thirën, është siguria e furnizimit me energji elektrike. Po mirë bre,
Nëse na mira na sjell. Okej, çe po themi që është siguria, cila të mira i çka përfitojmë na pikësoj punë dhe çka humbim. Sepse funditës duhet me bëni barazim për se cilën punë që i bëjmë. Unë sinqerisht me shumë mund kisha tentu me thonë që kena me përfitu një gjotë. Që përfitimi vetëm i cili është që nuk ka me pas ma mundësi Sami Lushtaku ose Arben Gjuka ose Kusheret e Hashim Thaqit me bo të ndera aty. Që ashtu që është po mundër me bo në kecë ma. Kecë, po. Po nuk do me thonë që shqitja e kecit ka përfitu Kosova. Vetë që atë hapsire ka mbyllë. Edhe njëta gjo, nëse ju kishë privatizu Kontur Globalit, është shumë e vështirë me ardhë marrëveshje me Kontur Globalin për me bo korrupsion. Se i kanë ata llogaritë veta, nuk ta japin fitimin e vetë ty, kushdo që je. Mirë po, gjona tjera, vendet punës, ajo është proces teknologjik që me iPhone e kontrollon. Nuk është që kimi qelë aty 200.000 vendet punës. Kimi pas një 200 vetë. Gjatë kohës ndërtimit... Gjatë kohës ndërtimit është para pas... Gjatë kohës ndërtimit nuk kime pas absolutisht vendet punës. Pse? Se është ndërtim shumë i sofistikum që s'ki ti këtu çka bën. Okej. Okay. Shko edhe ndërtesat e mdoja që në tu bo, betoni bëhet derdhja mënyrë automatike në, me pompa, nuk është më punë kasinje. Po. Do të thotë, ajo është çaqë i sofistikum kjo teknologjia e që montohet aty që nuk ka vendet punës, që jo çaq shumë. Gjon, jo absolutisht jo, besëm. Do të çka përfitimi këto? Përfitimi është zero. Edhe na jena të mvorën prej një termocentrali cilin unë jam i bindur plotësisht, çfarë do standardi që i mrin mas 10 vjetë, nëse na vjen rani me hyjnë në Unionin Evropian, kanë më thonë paguja profitin, edhe gjitha investimet për me mbyllë qatë ditë se si përmbush kriteret në emitim të gazrave. Kosova sot i te kalon me qindra herë emitimin e gazrave, prej automjeteve, transportit, deri te gjenerimi energjisë elektrike. Okej, tek po flasim tani te tërheqja e Bankës Botërore. Don zyrtarisht nuk e pranon kurkush. Qeveria thotë jo kështu, jo ashtu, po ajo vetëm dihet. Nga burime edhe ju keni qenë vetë pjesë aty në takimeve, po kanë dëgjuar edhe nga dikush i cili ka qenë në takim në Washington, kur ata kanë qenë të prerë. Edhe kanë ardhur edhe në Prishtinë ku kanë dhënë lajmin që nuk do të rrim mas këtij projekti. Do thotë kjo të kthen në pikën zero, detyrimisht. Sepse nëse nuk është Banka Botërore aty, kush do të vijë dhe kush nuk ka siguri mos që do të ndërtohet ajo. A do të thotë që kjo ka marr fund ky projekt dhe çka për shembull ti kemi dy çështje të cilat kanë krijuar shpenzime këtu. Në shkrimin e kontratës me Kontur Global, që normalisht është bart me vete pasoja milionshin, është? Dhe e dyta është shpronësimi i banorëve të Shqipitullës atje ku do të kushtojë 24 milion euro. Do të thonë, nëse hipotetikisht po flasim që do të dështojë ndërtimi termocentralit 3, i kemi 24 milion euro të buxhetit të shpenzuar tashmë për shpronësim të shtëpive, cilat e përmendë ju më herët, si çështje e parë dhe e dyta, pasojat që mund të vinë nga prishja e kontratës me Kontur Global. E para është nuk është tërheqje e Bankës Botërore. Është një vendim i cili o desh më marr. Po. Gjatë gjithë kohës këtu është pretenduar që Banka Botërore është e kryme, është mas. Po. Ajo është një institucion i cili varet prej vendimarrjes së bordit edhe antarëve të Bankës Botërore. Ata antarë janë shumica antarë të Unionit Evropian. Ne mënyrë të vazhdueshme edhe të argumentuar ju kemi tregu qeverisë të Kosovës që me nënshkrimin e marrëveshjes së Parisit për reduktimin e CO2-shit edhe gazrave me efekt ferr, ka ardhur momenti kur ti nuk mundesh me shku në planifikim kundrejt marrëveshjeve ndërkombëtare të nënshkruara. Ti mundesh, po goditesh, çashtu që është goditash. Tash, po. Një, e dyta, mas vendimit të Bankës Botërore që u ka komuniku kryeministrit, i cili me shpejtësi ka shkruar një letër zyrtarëve amerikan të State Departamentit, ku e konfirmon tërheqjen e Bankës Botërore dhe kërkon intervenimin e administratës amerikane për me rikthy vendimin, ka lëshu gjithashtu një letër për krahje për drejtimin e ri, sekretariati i traktatit energjisë që është në Vjenë, që bën implementimin e traktatit të energjisë në nënshkruar në Athinë me 2005, ku Kosova është nënshkrues gjithashtu. Në paketën e tretë të këtij traktati, Kosova ka obligime si çdo antar tjetër i këtij traktati të Ballkanit Perëndimor. Me ndërtimin, formën, kontratën e nënshkruar, i thën gjitha parimet edhe obligimet që i ka marrë në traktat. Edhe nuk e ka shkruar Haki Abazi,
as shoqënia civile, as ekspertë e Kosovës, e kanë shkru sekretariati i këtij traktati në Vjenë. Kosova është në shkruse atë dokumenti, apo? Urdhë? Kosova është në shkruse atë dokumenti. Po, absolutisht është në shkruse. Po, na jena kthy në mahall, e nënshkruajmë edhe tani i grojmë tjetërka. Edhe kur ma ne denomi, që shu denomi për shambull për këtë agencionin e akreditimit të universiteteve, au qka u bo. Po sigurisht që i denosh, nëse ti shkon bën kalkulimet të fshatit këtu, të mahalës, edhe nuk i respektan obligimet e mora, normalisht që s'ko më trajtu kërkosh seriozisht. Na jemi kontë rrezikum, edhe jemi të rrezikum, me kontratën e nënshkrume që të përjashtuemi prej sekretariatit të traktatit të Athinës. Për shkak se kemi bo thyrje, me 2015, një janar është dosht me hy në fuqi liberalizimi tregut energetik. Nuk e kena bo. Nuk e kena bo. Regulatori jon është kaflen kur i vjen puna për me kry pjesën e legislacionit që e regulan këtë qështje. Na e kena, ja kena shqit furnizimin edhe distribucionin një kompanije turke që sot të kushtëzën qëfar dë forme edhe të anol ku dë rrymën. Pse nuk pehapim tregun? Tash, a jam une jo nacionalist, apo kogna shumë nacionalist, e po kërkoj hapjen e tregut. Nëse i blejmë prej vezve, e deri te këpucat, e domatet, prej tregjeve ku gjenden ma lirë, në kinë, tregtarë kosovarë shkojnë, pse nuk po hapë për tregu? Ta shojmë qëfar oferte e kontra. Nështë të koni marveshje me këta cilët e kam blej kecin, po, dhe ju ka garantu një... A duhet më ju nështru një monopol? I... Pikresht, a duhet më ju nështru në interesave të monopoleve këtu? Qytetari me pagu faturë energjisë elektrike dyherë matë shtrejtë se so që e pagun tjerët në rajon, kur ja shtën kësoj edhe GDP-in edhe tyrat për kokë banori, na e kemë kostën e energjisë matë shtrejtë në botë. A gjendemi në mes të transmisioneve furnizuese. Plus, mës të kaloj faktin që unë jam insistus që ky vend nuk bëhet energjetikisht i qëndrushëm për deri sa na në kurrez të shpenzuesit, qytetarit, tentojmë me leju ndërtime pa fond edhe me shpenzu energji elektrike për ngroje. Energjia elektrike për ngroje sot është opcioni vetëm në shumicën e rasteve, po është shumë i shtrenjtë krahasu me forma tjera që përdorin tjerë. A kthehet pikën 0 me dhënien negative të përgjigjes nga banka mendore? Projekta, po çka bëhet me to? Unë mendoj në aspektin e zhvillimor, ky është moment pozitiv i reflektimit thellë që duhet ndodhë për mbrenda qeverisë, edhe të merret si një fait accompli e kryme, se që 15 vjet s'u ne ka bëu kërkush. Nuk ka dalë kjo qeveri me mesmja që mbrenda 3 muajve pa një analizu dokumentat, veç ka shku e ka nënshkru atë farë dokumenti. Më vjen keq, jashtëzakonisht shumë, se e kom thonë edhe në takim drejt për drejt me kryeministrin, po edhe me ministrat edhe ekspert, që nuk bën me nënshkru kontratën se keni me hyrë në obligime, sot në cilin do skenar 19 milion shqiptar i përcaktum mbrenda kontratës, kom i u dhonë kontraktorit për si dëmsh problem. Qeveria e Kosovës. Ajë 19 milion shkom ju shku këty në çfarë do forme të mundshme. Do të thot me hy, mi fut veten në kësi lloj kalkulime. Do të thot 19 milion është minimumi që të 19 milion që është i përcaktuar kontratë që kom ju dhon kontraktorit. Zoti Luka do të më dalë me dhon përgjegjësi pse e kanë nënshkruar një kontratë pa pas garancion për Bankën Botërore apo garancion për çfarë do investitori tjetër. Sigurisht i keni përcjell vizitat e tij, ka shku në Japoni, ka tentuar me përfshi Gjajkën, nuk kanë hyrë, se sigurisht që ata i kanë matematikat e holla, për ta 19 milion që është shumë i madh, se ata janë shumë të posën për mi hup 19 milion. Na jena shumë të varfën për mësë më kujdes, eq, për atë punë. Ka tentu edhe në Arabinë Saudite, ku ka ma pak regula, ku ka nështë edhe ma pak kritere dhe respektim të ligjeve ndërkomtare, marveshjeve ndërkomtare. Nuk ka qymyri, nuk ka investitor. Bota është orientu të eficienca, se energjia ma e lirë është ajo që nuk përdoret. Bota është orientu del prej Turqisë që tash kom kalu 3 muaj në Tunis edhe në Libi, që prej neve konsiderohen vene të Afrikës e të pashvillume, edhe pse kanë burime energjetike të naftës, kanë kodrat e mushuna me gjenerator të erës. Ki panele solare pothuaj se në çdo objekt publik. Po Kosova... Në Egjipt edhe ku the? Në Tunis edhe në Libi. Libi, fa. Vende që nuk kanë stabilitet fort të madhë për investitor, po kanë mrim. Edhe kanë po orientimin që energjia e djelit, e cila është falë, djeli nuk në qënë fatur, asera, obilici në qënë fatur.
se ata qytetarë duhet mi kompenzu me diçka. Këtu do të kemi sigurisht një rikthim pikën 0, sepse nëse nuk është banka botënore, ka provu Luka gjithë ato cilat i përmendën, nuk ka dhezë asnjë për tyre, kemi 19 milion euro automatikisht të humbra, hipotetikisht po flasim. Do të thonë në aspektin financiar jemi minus, nuk jemi minus, zero. Plus 24 milion euro cilat janë do ose janë kanë filluar me u pagu për shpronësim. Çka nëse nuk ndërtohet termosentali, për çka mi blej ato ora? Po unë mendoj se tash nuk kam specifikat krejt, besoj se një pjesë e tyne s'ka me pas çore pa u bë për shkak se Kosova B ka me pas nevojë për çmyr, edhe normalisht që aty u bë pa fund diskriminim ndaj banorëve të Hadës. Ju kanë marrë tokat, pjesa e shtëpive është ço për shkak të punëve me mjete të rënda teknike. As nuk janë siguruar për me jetu aty ku janë, e as nuk është ju ka siguruar ardhmja. Unë besoj që nëse me vullnet mirë e transparencë të plot kish mu implementu një proces që kish mi përmbush kërkesat e tyne, nështë në formën afatgjate kish mu konë si e pranushme si opcion për mu siguru që Kosova bej me qenë e furnizu me mënyrë të pa pengushme. Mirë po, ajo ka të bëjë me menaxhmentin e kekut, nuk ka të bëjë me... Se flasmi, ju tha, dhe në 2020 duhet të mbyllëm të logarica për këtë dotje së ambientit me Bashkimin Evropian. Edhe Kosova A, B, nuk besoj që për 2 vjetë mundet me kryu atë punë. Jo, Kosova A duhet mbyllët, ka që në planifiku me 60 milion të Komisionit Evropian janë të dediku me mbyllin e Kosovës A. 60 milion? 60 milion. Veç me mbyllë? Veç me mbyllë. Edhe mi rahatu aspektet që dalin prej procesit të mbyllis. Kosova B, i kena 20 vjetë bre, 20 vjetë o deshtë më konë nungëse deri tash. Nëse ju kujtohet 250 milion u investuar aty, ditën e fundit kur deshtë më lëshu bloku, eksplodoj, jo, eksplodoj, tha e roku rofeja. Thuti që vetë në Kosovë i roku rofeja këtë sene, për mi mbulu sigurisht ato dështimet e mërënshme dhe pajisjet e dopta që në instalu aty. U vranë manej 2 vetë, një ditë para mbyllis fushatës elektorale, nësi ju kujtohet. Kur nuk usë qaru, në qfarë forme, kur shë qka ndodhe. Dhe më thonë, a i ven u bo ven i vdekjes, edhe i korupcionit. Nuk u bo ven që i ka për zhvillimin e gjithë mbarshëm ekonomik. Dhe më thonë, ndërtimi, investimi nuk ta garantën rezultatin. Është ideja, apo dojnë me këthy, që po thua është pika zero. Unë menoj që është pika shumë e rëndësishme me këthy, me thonë, okej, banka botërore nuk na përkrahi, edhe na i qumë një letër bankës botërore, ku themi shumë mirë që nuk përna investoni më na mytë, po jena të interesum qysh mundeni më na ndihmu që Kosova me dalë një herë për gjithmonë në vijen e zhvillimit energetik të qëndrushëm. Që e ku është banka botërore? E njejta, interesi ty një është me dhonë pare, me bo kredi. Jepja planin, zhvillim morë që mundet mi gjasu, Slovenis të zonë. Cëllim plan? Falë. Êshtë letë mi hypa aeroplanin me shku një Japoni. Êshtë fështirë me qitë plan ekspertize të 50 vjetëve tarshme, qësh duhet më duhet Kosova? 50 vjetëve? Po, se sistemi energetik nuk bëhat për një vjetë dy. Për një vjetë, e shumë. Jo, nuk bëhat për një vjetë dy. Sistemet energetike bëhat për 50 vjetë. Qësh me mbulu këtë dështim, këtë marrë, sepse ata nuk dalin tash me thonë, këtë pedim që banka botënore nuk është mas të projektit, dhe kërkush nuk dërë me fullt. Ka një avë që nga potentoj me marrë një përgjigje, nuk ka. Ka një avë që unë i prasë në studio, në këtë studio, bashkë me juve, ju këni qeni gatshëm për ditë të sportë, vini në emision, nuk janë gatshëm. Ata e kanë qeveria të njëshme këtë projekt, dhe thate edhe ju vetë, mërëna 3 mujve kanë nëshru kontratën, dhe qka që 13 vjetë tjerët nuk kanë mujtë me nëshkru. Absolutisht. Po unë nuk e di qësh duhet me u konsideru përgjithsi institucionale. Unë shpesh thëmë, kur jemi rritna, një dyqan me shku inspekcioni edhe me a gjithë një shumë të vogël të mjetëve që ka shenë ma te, për ose ma pak, e kanë kopat dyqanëgjin e kanë qunë bërgë. Këtu flitet për miliona euro, për dështime, për nënshkrime të pa konsultume me ekspert. Edhe kërkush nuk skuqet për atë punë. Por nuk e kam unë nevojen për lukën më skuqë. Unë e kam nevojën me dole ajo dhe me thonë, kena bo gabim, hajde nuk përbojmë gabimin e rodhës. E jo me bo tentime tash me thirë State Departamenti nëse me tentu me bo. Kur thëtë bon ka botërore, jo. Ti mund është edhe me kryte prapë. Së Departamenti bjozë që të ka problemit? Po, qëto është problemi që këta jenë halo, jemi në mjegullin që Amerika duhet me armën asgjithë se cilën problem këtu. Po nëse vjenë Amerika, që a jemi na?
Atëherë pse po kërkojmë me pas qeveri e ministri, nëse duhet dikush në Amerikë më na i bojë gojlën për çdo ditë neve. Do të thotë ideja është apo kthehemi në standarde zhvillimore të qëndrueshme që janë tu apliku edhe në Sloveni, mos flasim për pjesë tjera të Evropës ku po dojmë me hyna. A jemi ka rrajm popullatën që 15 vjet që po shkojmë në Evropë, a jemi ka afusim krejt komplet në drejtim të kundërt në aspekte tjera të kontratave, marrëveshjeve me operatorë dhe me kontraktor, cilët normalisht është interes i kontur globalit me armë bo përfitime edhe mi u kthy investimi për 5 vjet. Kush nuk e bën atë punë? Kushdo. Po është ideja që ti je zgjedh, je ministër për me mbrojt interesin publik. Ti je kryeministër për me mbrojt interesin publik. Nuk je kryeministër me thonë, jo, ata pe kundërshtojnë se kanë interes financiar. Po mirë, qete, ku është? Emër mbi emër, unë po thëmë, kontur globali, kontrata, gabimi kë, gabimi tjetër, që ku është alternativa? Nëse ti më akuzon mua, ose këdo, qete bre, thuj, Haki Abazi, i ka investimet në qëtë kompani që po do mi prunë panelet solare. Edhe unë dalë deklarona publikisht. Thëmë, jo, nuk i kam, se nuk i kam. Asë nuk më interesën e punë. Po nuk mundemi pa fundësisht me shku të bo dame e të umëshef për mrapa jo përgjithsis. Të kush me li përgjithsin? Ta një thash që këta kam probleme, dole me thonë që ka dështu. Të kush me li përgjithsin? Nëse një qeveri në afut në borgje vazhdimisht, në borgjet ke edhe jo për 53 milion euro për Bechtel-Lenke. Ta shë edhe 19 milion euro tjera për një kompani tjetër, edhe kemi plot e plot kompani tjera. Ja, që tregojnë në qësh zhjithë. Kush me ja përgjithsi për të punë? Edhe unë shpresoj që këtë emision, edhe emisione tjera që kanë mu bo, kome ndëgju krye prokurori, pa e marë edhe me shqyrtu rastin e 4 hidrocentraleve që ju kanë shqit kecit. Si pjesë e kontratës që është privatizu distribuimi e na ju kena shqit edhe gjenerimin, ku është Besim Beqaj, Mimoza Kusari, Dardan Gashi, Ministri i Tanëshëm i Financave të Kosovës, i cili thotë, jo, nuk e kum di që akum në nënshkru, se unë nuk di asë një si alicë me ndru. Po mirë më zëtë një, ku nuk di me ndru një si alicë, nuk di me ledzu kontratën, pëse nënshkru? Ky ven do përgjëtësi ligjore. Po, normalisht. E këtu nuk kam unë e punë me Lukën, asë me Mimoza Kusarin që del me konfidencë të të jo, neve na kanë këshilu me nënshkru. Së më interesan, nënshkrimi ju është aty, i kini shkaktu dëmë të jashtë zakonshëm vendit, është fjole krye prokurorit. Besim Beqaj, kërë bo privatizimi, ka 3 letrat shkrume nga unë direkt, që është të u bo privatizimi distribucionit, pa u bo inventarizimi i sistemit. Ka pos... Ke inventarizimi nuk nësë kanë di qa vëshesin. Ja, nuk kanë di qa vëshesin. Koturie kanë shi. Absolutisht, në paket. Në paket, pa. 26.9 milion, edhe në takimin e ministri, në ministrin e ti, ka thonë që arsyja pse pushitët 26.9 milion, është se nuk ko gjenerim mrana, që shka ndodhë Macedoni, edhe kanë mi vëfut 300 milion euro investime në rjetin shpërndarës. Ku janë ato? Sëtë ka orë koa në këtë ven, o me vazhdu qështu, të shku të poshtë, ose me marë prokurori landën për para, me seriozitet, edhe ata që jenë përgjecë, futën bërgë, përgjigjen për ato që i kanë bo, e mandej e shojë ministra tjerë që është vënojnë në nënshkrimje në përkontrata, cilat nuk janë të analizume dhe nuk janë në përputhshmëri me interesin e publikut. Por nëse Besim Beqaj kryon milionat, sot është ministri inovacionit që shpenzon milionat tjerë për inovacion, e na ndërtojmë qymyrë, atëherë pse tjerë ministra mos më bën gjonë. Inovacioni me qymir dëgjosh nuk. Jo, dhe, jo nuk shkon inovacioni. Kur ket bota apo dish se qymiri jo kon inovacion para 100 vjet. Jo, nuk e sheni si pasuni mot këtë qymirin. Jo, absolutisht. Unë e shoh. Se thash këtu shihet qymiri si pasuri. Unë qymirin e shoh. Se do të më shfrytzu, po kjo prap, nëse kthehemi në kalkulim në matematik, i bën që kët pasuri, e cila është aty në njerëzve e shtetit, na duhet të paguajë edhe një herë. Tu shtrajtu rryma, Me 96 euro megavatin. Me 96 euro megavatin që i bjen që... Edhe tu e shkatru tokën. Shka përfitojmë na? Sa është metri katrori tokës pjellore në Kosovë me pagusat, edhe mas 50 viteve, sa është uji që kushton që në minimum e kemi, kemi qytete me reduktime maksimale, kur ja fut këtë logari nuk është 96 euro, është me sigurit 200 euro, me shëndetin publik, mrena në kostë, me tjera tjera. Do të tëtë, është, nuk është pasuria e është. është një farë, më thonë drejtën, një gjo shumë e keqe që nga ka ndodhë, që tu e posë qymyri na i na gjunë qymyrë. Se ka shtete që s'ka qymyrë, po ka energji. Po, ka plët. Po,
Tjetra që është që nëse jemi konë shumë kopila dhe të meqëm, që e kom pas propozu para një kohë, është që kemi mujtë me hy në diskutim me kumbet e bashkume edhe këta sekretariatin e marrëveshjes Parisit, edhe bankën botërore, me thonë, i kemi 14 miliard tonë qymyrë. Po na po vendosim mës më nxerë, se pedim që i shkaktojmë problem edhe vetës, edhe botës, edhe ngrohjes globale. Jemi rezervori i tretë në Evropë, i pestë në botë, po kostoja minimale më na kompenzu nëse e këshim nxerë, kushton që kaqë. Ana e një grant qasisoj, po që ku është vizioni që apo dojmë e bom me to, se neve na ka vonë me 100 miliona euro që 20 vjetë. Qa kemi me bom me to? Kemi ndërtu asfalt, që i prishtet mas 2-3 vjetë. Na nuk kemi plan zhvillimor gjithë përfshirës ku përfshinjet energetika si pjesë soj. Nëse e bojmë planin, unë jam i bindur që edhe donatorët, edhe institucionet multilaterale, edhe marrëveshjet bilaterale që mujmë i pas me venet që janë të eshty zhvillimin e qëndrushëm ekonomik, na mujmë më rri nivelin e financimit për me dalë për këtyre krizave që i kemi kriju vetë. Vetë me të ukon shumë shpirt ngusht e me interesa, ose nonën tjetër të padishëm. Dhe kombinimi i shpirt ngushtësisë edhe ides mu bo milioner të qenë minister, bashkë me padijen ka sjell katastrofën në cilën jemi sot. Po ky nuk është sektori vetëm, po është sektori më i rëndësishëm kur vjen puna te sigurimi i energjisë elektrike. Do të thonë këto lobimet janë më të fuqishme se në cilën do fushë tjetër tek energjia. Sepse në parlament atë shumë folet për këtë çështje, saqë akuzohen e thash fillim mafia energjetike e cila don mos me punu Kosova B, Kosova e Re dhe këta të tjerë që dojnë me ble. Do të thonë vetë vendosin e kanë akuzuar nonstop se është pjesë atyre që dojnë me ble rrymë për jashtë mos me prodhuar rana, duke qenë kundërshtart shumë herë të këtij termocentrali, i cili tani po del që është vetëm edhe një dëshirë e dështuar e kësaj politike ditore të Kosovës. Nuk duhet hy absolutisht matutje se çka mundet, unë mendoj që është momenti mi vnumë gjitha kokat e meqme e bashkë, kur ato që se dim, dija është shumë e lirë në botë, me thirë, me thonë, Slovenin, që shë e ke zgjidhë problemin, me thirë Kostarikën, që 80% energjisë e ka prej energjisë të rinovushme, Islandën, 95% ngrohjes e ka prej termales, neve klokotit rreq aty në apim ujtë pelisterkës, as nuk e përdorim as për ngroja, as për pije. Dhe me thonë, na jem të interesu me i bo parët shpejt. E këtu është pytja, apo dojna me ble me bo Kosovën vend zhvillum në parametra qëndrushëm, apo dojmë me mush gjepat e individve. Vetë që kjo është, kur gjë tjetër s'ka këtu. Ato tjera që vinë akuzat, anash, janë çështje që vinë për shkak mungesës së dokumenteve të mirëfilltat edhe analizave ka po dojmë shku. Nuk është shkencë kompjuterike kjo punë. Këto problemi kanë zgjedhë vende tjera me qindra vjet për para. Me qindra miliona banor. Stambol hynë 2 milion njerëz në ditë. Këtu jetojnë 2 milion. Aty hynë edhe dalin. E na nuk pomujmë një Kosovë me rregullu që 20 vjetë. Mungesa vullnetit politik është. Edhe që ajo që po thëmë... Ose pangopsia. Pangopsia e liderëve politikë. Deri në fund. Deri në fund. Absolutisht. Për fund, zëtë një bazë, si pasojat dhe të mirat e gjithë këti proces. Dhe me thonë, kemi humbë qatë shumë vjetë në këtë projekt i cili, dhe me thonë, prej kur ka qenë nëse nuk gaboj ministret e Mqiku, në 2004, bashkë me Bajram Rexhepin, të ndjerë një shkurim ministrat dhe dere me sot, që të gjithë qeverit janë marrë me këtë projekt. Kemi pas terë energetik edhe me ditë nashta, të mos pas një zgjidhje, ose të investu atë shumë në Kosovën B dhe Kosovën A, dhe nuk është bëkur farë zgjidhje. Prapë kemi të lashe gjatë dimit, jo gjatë verës. Kemi pas kërkesa nashta shumë të apër me undërtu, ose për me pas energjit të ripërtrishme, si ajo me erë, e dim gjithë jetojmë këtu, ka pas kërkesa korruptive ndaj aty në cilët kanë dashtë me ndërtu aqë mënoja, sa që i kanë njek njerëzit për këtujt, po shë që tani me ka diçka të komuna ka ministës atje, ka një levizje, ka një kërkes për energji të ripërtrishme, qka tuti, cilat përfëcjeshini fundin e gjithë këti proces, sepse këtu mendimi jamur që duhet me jabnu një pikë, më thonë, me unisë këtej apo këtej, sepse ma na po humbim atë shumë në kohë dhe në fund ditës, qytetarët janë ata që pëvujnë, na pëpagujmë, po vazhdojmë e pagu prapë energjin e cilën nuk është menzojmë farë ato që humbë dhe ato që furnizohet veriu, prapë fatura vjenë të këni dhe një faturë shtesë për ndërtimin e termocentralit 3 ose dështimin e tina cëla prapë do të këthejtë në korrisë të qytetarëve. Nuk jam shumë i sigurt që është mërri niveli
përbrenda këtyre njerëzve që janë në politikë, që me thonë, kam rri situata ku kam rri, me dalë publikisht me thonë që tani e tutje bashkë me Bankën Botërore, bashkë me Komisionin Evropian, kemi me orientu në një sistem të diversifikum energetik, ku komi u leju eficiencës edhe energjisë alternative, me qenë pjesë e kësoj, edhe me çdo kusht me realizu. Do të mi u falenderu këti krye negociatorit Kosovës Avniut, përshkak se për herë të parë po duket, po shpresoj që nuk është veç politike, po insiston që Serbia me bo me leju Kosovën edhe Shqipëri me bo tregti të energjisë edhe me funksionalizu transmisionin. Tash, nëse dini, para një muje, Kosova në përshkak të mos kontrolit frekuencës i rëzëj ortë në për Evropë, ku bo problemi madhë, e tjera, e tjera. Do të thotë, ne nuk kemi zgjidhje tjetër edhe s'duhet me pos zgjidhje tjetër përpos se mi taku edhe mi u bashkangjit tregut për bashkët energjetik evropian. Gjithë shka që shkon në kundërshtim... Me... Jo me këtë formën që kemi qenë disa. Jo, absolutisht jo. Jo. Kjo nuk në qënë drejt tregut evropian, kjo në qënë drejt një izolimi edhe përjashtimi prej reformave që jenë të parapome me paketën e tretë, cilin, si që thë edhe vetë, edhe Justina Pula, edhe Temçiku, edhe Stavilici, Lerondi, edhe Fadelis Majli, Besim Beqaj, e tash edhe ky Zoti Luka, e kanë nisë një, kanë mojë një trajektore cila gjithmona ka përfundu në blokadë dhe hendek. Tash, nëse vazhdojnë drejt që ati hendeku, unë po thëmë edhe me ndërtu, mujnë me shku miron dy gojtë Putinit, edhe me ndërtu rëst, atëfar termocentrali, se qatë shumë që pedojnë, Kosovës të mira nuk i sjellin. Kosovës i vjen e mira prej interesit publik që duhet mjau izolu shpijat, me këtu se cilën shpij generator elektrik, me panele solare, me funksionalizu transmisionin me Shqipni. Jo, bre, nuk është e shtrajt. 2011, deri në 2018, 65% kostës paneleve solare ka ra. Plus, adin së donacionin e kena bo, më orë me ndu. Krejt kena mujtë mi bo këtë punë me donacionet të jashtme. Edhe qëtash, so Kosovë kemi me planet mira mujtë me përfitu se na autostradat i ndërtu në vetë. Nuk na ndërtaj Unioni Evropian, që shuja ka ndërtu Macedonisë edhe tje. Po dhe, e tashti, hajde të kërkojmë pe këti procesit të bashkëpunimit rajonal që shken në Berlin, në Paris, në Vienë, në Trieste, tash po shkojnë Londër, na, në këto samite nuk më anë për me dalë në fotografi. Dhe me dhëmë projekte. Po duke dhe i sot që vishë për fotografi? E, dhe i sot ka shku, po du me thonë, nëse po dojmë, seriosisht më marë me këtë punë, hajde, letë na bonë një program nacional të financuun prej Unionit Evropian, edhe t'ja shojmë hajën në asoj punët që u bonë izolimi shpijave, ra fatura energjisë elektrike qytetarve, u vendosën panelet solare, u leju investimin në energji alternative, si kur kjo e Kamenicës, ne kena dhe ma shumë të Shqipoli, kjo pjesa e shtimës. Bajgordi, shka të duke. Ka, do me thonë, kapacitetet cilat nuk janë veshtë Kosovës, ato janë rrima aerore që janë në kejtë rajonin. Hajde fillojmë për me mërinë qatë 25%-in. Që shme vitë parë? E, po të ashti. Do me thonë, këtu përshje që këtu vetëm një problem ka. Po që aty është problemi. Qysh? Mësë me fitu pare këpër shtetë. Ama shteti nuk është bobre për mi pasuru ministrat, shteti jo bo me regullu venin, me zhvillu venin. Normalisht bo. Qëtu është, unë kam punë veç me krye prokurorin edhe prokurort. Na shtetë nuk bomi, dheri so nuk ko legjë edhe drejtësi. Një pytje të fundit. A ndihni i lumëtur si njeri cili ka kundështu mas shumë t'i këtë projekt, apo fajtor nëse kjo dështën? Unë njëm, jo i lumë tërë që e këndështu, unë njëm i lumë tërë që Kosova edhe sëd e ka një shansë mu drejtu në drejtimin pozitiv, zhvillimor, ekonomik edhe energjetik. A besoni si do të ketë teori konspirative cilët këta që kanë lëbu për më ndërtu dhëtë ju akuzoj një vëse keni përnu kunder interesave shtetit? Për gjithmonë letë vazhdojnë. Unë për thëmë, unë du mja zvoglu faturën e energjisë qytetarit. Unë për du mës mungro mos shqiptarë në Kosovë me një dhomë, me një grealit që i thujnë ta. Me tritela. Po me posë shpinë ku jetohet njërë normale, si krejtë venet tjera. Ku fëmija shkon edhe flenë edhe mësën në dhomë të veçantë. E ju krejtë me një dhomë të përbashtë. Nëse qaj është me luftu për me ndërtu qatë jetë,
në kundërshtim me interesin e publikut, le të më akuzojnë mua dhe krejt tjerët. Por nëse është interesi më i mush xhepat, nuk kena më nal të kërku llogari edhe të i qitë në pa se marrveshjet që janë bë për më pasuru, për më ndërtu villa në Rugov, edhe në vende të tjera të ministrave, për më bë dilla të cilat realisht e kanë sjell situatën në cilën jemi sot. Nuk do të thotë është shumë e pastër kjo punë. Plus le të thot publikisht, e thash edhe më herët, kushdo që ka qenë në Washington ose ka punu në ekspertizën e energjisë të eficiente, se janë grupe dhe ekspertë ndryshëm, që çtu e kanë interesin, u ndal thon publikisht, nuk e pas na ditë. Se për veten e di, që tash edhe kom e ditë edhe 20 vjet tashme, që nuk kam interese. Gabozi, faleminderit që ishit me mua sonte në studio. Faleminderit shumë. Me shpresë interesi i qytetarëve do të përfundimisht do të vijet në rrallë të parë dhe jo interesat e të tjerëve, dhe që qeveria edhe kur të është keq me pranuar që ka dështu, edhe me kërkuar zgjidhje kur gjithë të keqës ka. Absolutisht. E keqja është me vazhdu të keqen tutje. Tutje, se thellohemi me tutje. Thellohemi me tutje, jo me thonë që më fal, kemi gabu, edhe i paguajmë edhe 2 milionë euro se kena boll. Si shtet, na jemi të pasur edhe mundem me i dhuru gjitha këtë shpenzime. Faleminderit edhe një herë që ishit me mua në studio. Unë i ftoj edhe një herë edhe publikisht Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, Qeverinë e Kosovës përgjithësi që të vim të tasqarojmë këtë çështje, sepse nuk është një çështje e cila mund të fshihet as një ministër, as një aktor, as kryeministri me disa deklarata në parlament, sepse gjithçka është në rregull, sepse tani po shihet se nuk është në rregull, as banka botërore nuk është mas projektit dhe çka do të bëjmë tutje, si do të arsitohen ata me gjithë këtë reklam të madhe, sidomos kuaj në shkrimit me këtë Counter Global që ishte me gjitha ato kamera, me gjitha ceremonie, e cila fund ditës mund të jetë vetëm një fotografi që i takon të së kaluarës. Kaq kishin për sonte shikues të nderuar, një faleminderit veçantë shkon për sponsorin e emisionit Golden Eagle. Deri te hënë, mirëmbrëmje.